festive. Ja ku kemi startuar këtë mbrëmje festive. Televizioni Kopliku në bashkëpunim me orkestrën tonë të mrekullueshme organizon këtë mbrëmje festive sonte, ku do të keni mundësinë të ndiqni performancat më të bukura nga këngëtarët më të mirë të gjitha tregëve. Për ne është privilegj shumë i madh që të jemi sonte pranë jush të festojmë së bashku me ju në shtëpitë tuaja nëpërmjet programit tonë. Prandaj le të tokim gotat edhe le të festojmë. Të festojmë sepse kemi shumë arsye për të festuar, por mbi të gjitha viti 2020 ishte një vit i vështirë për gjithë ne. Ishte një vit që na mësoi shumë gjëra. Ishte një vit që na detyroi që ne të bëheshim më të ftohtë me njëri tjetrin. Një vit që na detyroi të mos i japnim dorën njëri tjetrit, të izolohemi. Ishte një vit ku shumë njerëz humbën punën e tyre, disa të tjerë humbën njerëzit e dashur. Por në këtë vit, base gjëra që kishim planifikuar t'i arrinim, nuk i arritëm, por këtë vit na bëri të kuptojmë se ne duhet i vlerësojmë gjërat që kemi. Prandaj le të festojmë, le të gëzojmë jetës dhe të vazhdojmë jetën tonë, duke luftuar çdo ditë dhe duke kaluar çdo sfidë që jeta na jep ne. Uroj që kjo mbrëmje t'ju pëlqejë të gjithë ju dhe le ta presim vitin e ri së bashku me live event. Doris jo Theater shpirti do të rijetoj para ndjenjat jo nuk më gabojnë nuk të kam ty që ri pran meje mi ke kam vetmi dhe shoqëri më bëjnë dhimje sepse nuk je ti të gjitha këto e ka një fund e kam një parandje jo mos më thuaj kur do vish ma mirë surpriz dje sëri para ndjenjat jo nuk më gabojnë nuk të kam ty që ri pran meje mi ke ka vetmi dhe shoqëri më bëjnë dhimbjet sepse nuk je ti të gjitha këto e ka një fund e kam një para ndjen jo mos më thuaj kur do vish pa mirë surpriz të jenë Shoqëri më bëjnë dhimbjet sepse nuk je ti dhe gjitha këto e ka një fund e ka një parandjen jo mos më thuaj ku do vish ma mirë surpriz të jetë nuk të kam ty që ri pran meje mi ke ka me të pi dhe shoqëri më bëjnë dhimbjet sepse nuk je ti dhe gjitha këto e ka një frun e kam një parandjen jo mos më thuaj kur do vi
këngëtari që do të vijë tani është një këngëtar që ka një karrierë shumë të suksesshme dhe gjithmonë ka sjell në mënyrë dinjitoze këngët tradicionale të anës së Malit dhe të Ulqinit. E ndjekim në insert. O Blero, kena me të pritur, por shkoj sa hodi, s'po vjen njëri. Do vinë shumë shpejt, këngëtar të mirë njohur të gjitha tregave tona. I na bash Hodra Kosova kena ardh port, po s'ka ardhur njëri, por. Presim. Prit se më duket dikush erdhi. Shpejt. Mirë se na urdhnut. Mirë se gjetëm. Shkodra jon ka nevoj për ju, si keni ju nevoj për Shkodrën tonë. Ja thash mirë, ha? Faleminderit, edhe ne kemi nevoj për Shkodrën edhe për gjithë shqiptarët kudo që ato ndodhen. Ju bim përshëndetjet më të ngrohta nga Ulqini. Ju duam shumë të gjithëve, faleminderit për ftesën që na bët neve dhe jemi krenar që ne përfaqësojmë Ulqinin dhe këtë shqiptarët e Malizi. Ju dëshirojmë një vit të mbarë, një vit të gëzimit, të suksesit, të hjekim stresat e vitit 2020. Një falënderim special për TV Koplikun që bën këtë organizim madhështor, por gjithashtu edhe për ju orkestrantë të nderuar dhe me në krye vit Shkodanin ton të njohur, të cilën njohin gjithë shqiptarët këtë që jenë. Gëzuar, gëzim e paqe në familjet tuaja, në shtëpitë tuaja, të gjithëve. Ju betohem nuk i kam dhënë as si 5 eurosh për fjalët e mia që i tha për mua. I tha prej zemrës. Gëzim Sala edhe Egzona na vin si prezantues të trojeve shqiptare në Malzi, edhe ne jemi shumë të lumtur që i kemi në mesin ton. Shpresojmë që këtë natë viti i ri të ndajmë së bashku në sofrat tona. Presim që të vinë akoma emra të tjerë, edhe në këtë rast orkestra më shumë se kur është bë protagoniste, jo për rolin si gazetar, por si thuti Blero. Për me kanë pjesë eventit shumë të madh në TV Koplik. Live event.
time. Me morën e sjof, ah mori ka ti. Thank you.
Faleminderit, i ruaj Zoti. Këngëtari që do të vi tani është një nga këngëtarët më të dashur dhe më të kërkuar. Ai është pjesë e shumë liveve dhe gëzimeve familjare. Mbi të gjitha, për ata të cilët e njohin nga afër, e din se ai ka dhe shumë sens humori. E ndjekim në një citat. Shoh humor begosha, lohje o ti në në raja hovec, o e keme kona kota.
që ti nuk vjen, për dhe të vujmoj, po të qen. Edhe e di që ti nuk vjen, për dhe të vujmoj, po të qen. Shoqerin për ty haroj, edhe kota ti zbrazoj. A e din qka poj për ty, se shka ne me sytezi. Shoqerin për ty haroj, edhe kota ti zbrazoj. A e din qka poj për ty, se shka ne me sytezi. Të këngëtari me zë brillant si që është Adnan Bala. Ndjekim insertin vazhdim. Nuk ishte si të mungote sonte, me preferencën e gjithë stafit organizativ, një nga absolutisht bilbilat e qytetit Shkodrës. Me shumë dekorata, me shumë lëvdata, me shumë vite karrierë misupe, personalisht të gjithë e kemi darë sonte këtu, emblema jonë e Shkodrës Adnan Bala. Shkojmë të kaj. Adnan, mirë se na ke urdhnu në qytetin tëndë që të donë shumë, që s'mund mungojë festa vitit ri. Live Event, një organizim i thjesht, por me zemër të madhe, me emra të rëndësishëm, me artista të rëndësishëm, dhe sidomos me ata që me të vërtet munden me përqu atmosferë, mesaj, optimizmi, për kohët që kena galu, inshallah nuk i kujtojmë më kur. Fjala për Adnanin. Atëherë është si thatë edhe ju, do uroja që të këqijet e këtij viti të mbrapsht, po që i kështu në dialektin shkodran, mos e përsëriqin më, gëzoshim një vit të mbarë dhe të lumtur, do uroj të gjithë shkodranëve dhe gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, një vit të mbarë dhe të lumtur, gëzuar gjithve, gëzofshi dhe festofshi gjithmonë. Lumgoja. Pas pak me Adnan Balen. Edhe organizatorve, duke përfshirë dhe Visin. Jo, Visi është me ty. Faleminderit organizatorve. Muzika.
shurohet gjithë të mirat e kësaj bote. E ja pra, rinin të këzojmë, mos të qojmë në jetën go. Në kafene, dhe natën vonë, të rritë me banë shikimi jo. Kur violina të pusi të li, për ty këngën ka me ma. Hajde pra, i luj ma beli, mos me fut dhe të gjatë. Daloje, se tu me të knu, me orkestër dhe shoqni. Një do di, për ti me që, ti me mban që mon të ri. Ti me mban gjithmonë të ri. Thank you.
si kutia vasho ti ma ke dove si ngjia o sa bukurie dove si ngjia o sa bukurie.
në shoqet me t'kallzue. Thank you.
dashur për publikun dhe nuk i ka kënduar kush më bukur baladat e dashurisë, të cilat ende sot këndohen nga të gjitha moshat. Këngëtari nga Kosova na nderon me pjesëmarrjen e tij sonte. E ndjekim në inserse se për kë bëhet fjalë. Në pramë, na duni vit i ri të prit. Inshallah po vinë se. Po na presin njerëzit me fillu. Sem të po mirë. Kush është? Jo mor jo. Erdhi? Hajde, hajde, hajde. E, visi. Hajde mirë se na erdhën shkodrën tonë. Jam, po ku jam miku jam. Shkodrën dalin para të presin. Si jam visi? Mirë rama, si jeni? O, jam i lumtur që jam shkodrën sonte. Po normal ti tu falënderoj ti fisi. Mirë se të ka pruzoti. Visi, faleminderit për tesën. Mirë se na erdhe. Misi i gjeta. Si jeni? Vallai mirë kena kena. A jeni mirë ju? A po bëni gati? Po unë jam me publikun. Më besoj që gati jena për me kalu këtë vit që ishte si ishte. Po, po para se më anis me hin sall për me fillu xhirimin urim e vitit ri. Pritet shumë. Gëzuar. Edhe sonte me visin me më të madhin, cilin shumë e respektoj edhe e du fort se është për mua më i miri. Faleminderit. E di që kemë qenë prezent në përkrejt sofrat Shkodranë dhe Shqiptare, ku do qenë, ku kanë më në përcidhë sonte. Ishala, kena mjë përqy. Bilbili për hershëm, Dan Krasniqi në nërënë sonte në Shkodranë tonë, me shumë respekt nga Peja e Bukur, e cila gjithmonë ka sjellë shumë këngëtar, shumë artista në mesin tonë, edhe pse jo, kjo është në gjashmëri edhe me Shkodranë tonë, do ashtu që mirë se na ke ardhë. Mirë se u gjetë. Dhe të kalojmë sa më gëzuar sonte. Përshëndetje. Faleminderit. Tash fjalet morën dhe me tjetin sonte ti po fle gënjështare. Eshtë fakt se kam gjelozi, po sakt e di kush ishe ti me katare. Vere në bon, asi të ndofil, ma nuk qe. E ti me mashtron, pas fil e bani i ve. Hey, do shta u bëmi, une kisha shumë veçti, ta bindi i vetën. Pak, kam shumë gjelozi, po sakt e di kush ishe ti gjithi jetën. Kanë vere në vonë, as një të randofi, ma nuk qe. E ti me mashtron, pas ti e pani i ben. Pate këto me kate nga dashunia, ti veç deshte me më poshtë nu. Nuk e don ti tjetri e ke veç nga menia, qka përduke në ty ku pëmren e sy me katore. Ti mundesh me fyr, të njoh miru ty, o moj i trathare. As një të randofi, ma nuk qe. Ti ende ma shtron, pas ti e pani i ver. Nuk i pate këto me kate, nga
dashunia Ti veç deshte me mposhtnu oh, oh, oh. Nuk e don ti tjetri e ke veç ga menia Qka po dukem ty ku pëm rene si me katore Ti mu desh me mfy të njoh miru ti O moj tradhtore Faleminderit shumë orkestrës, faleminderit shumë kamermanave, faleminderit shumë krejt kolegeve dhe kolegve. Thonë që dardha bie në ndarë dhe ky është rasti tipik ku vlerat e të kënduarit përcjellen ndër breza. Kam fjalën për një vajzë shumë të ëmbël nga Ulqini.
puthjen tis më fale, ani zemër ti. Unë jam një djallë që asje her nuk nale, ta vëj dy me një. Të kash të dua do të marë për fare, ti asje s'më the. Polun me tjetër nësë po t'vjen ty mare, lujo shpirë kërce. Ka një zë brilant. Zëri i saj gjithmonë është dëgjuar në festa dhe në gëzimet tona familjare. Për më tepër, ndjekim insertin. Na mori mali për pak a hengë, burë. Na mori. I gotra ki. Katër kokë rablija, po... Pes, haj. Pes për hodër. Imagino pes, thot Gjakovori. Ju Gjakovori shuëni. Kur janë për të bo pes, bo një katër. Kështu kam një gju. Për mes për bohar gjimë. Kanë mendu për kohë të fështira këtu. Jo, për realisht në mori madhe për praka hengë. Për shemë, si është e konga. Gostiron e jom, ronjet këtu i kom, në fund botës me shku, ronjet i kam këtu. Unë nuk e këtu e është mirë saja, se normalisht është kongë për femna. E para, është kongë për Tiranë, se e dyta. Se ti e Tiranës, pra ha? Qonë Tiranë e jom, pra. Ore, mirë se në kjeranë shkodrë dhe tiherë, si fi Prej këti momenti jenë grupë me ne, mirë se erdhe. Ta shi, ti si Tiranës, na prej pak, ta takojmë pak një florit vogël, po që i ka vlerë shumë të madhe. Ajo është ajo këngëtarja shekullore, e? Si ka pas e jo? Tjo letas ka vlovit. Se di, së jam i sigur të. Po ti e një fjevo, hajde nga prezentojnë. Përshëndet, jetë jo le. Mbrëma. O, mirë se në erdhe në shkodrën të ndashtën. Përshëndet, e mirë se erdhe. Mbrëma. Mirë se u gjeta. Me që në erdhe në shkodrë, ma jartë jollë. E madhe. Pa. E madhe në shpirt, në busjeshje, mm-hmm. në talent, në vokal, në... Laja, po thonë? Jo, jo, gjitha i për. Ama, alamet asistenta që ju kam edhe ju, po si sta jebë një mes. Po shi si ka marë pozicionin e zi bodyguard. A u. Po dikë me jonar, se këne i rjetë. Violinist bodyguard, blero, shënoj e këte. Ne orkestrat kena vendos me kënë ma që thurën se kurë.
natën e vitit të ri. Si asnjë herë tjetër këtu në live event. Si asnjë herë se. Si asnjë herë tjetër. Se ju gjithmonë të shtu rrieni. Jena gjithmonë serioza, po njerëzit kujtojnë se më vërtet jena serioza. Aha. Po, me që na erdhe, na i thuj dy fjalë për shkodrën tonë të zemrës edhe për këtë shqiptarinë që ty të kanë idhur, jo vetëm ne. Për shkodrën, jo vetëm për shkodrën, po për gjithë shqiptarinë, do doja t'ju uroj gëzuar festën e vitit të ri, dhe inshallah ka ardhur ky vit me mbarësi, me lumturi, me shëndet kryesorja, pse edhe me lekvisi. Te preje kur dush, s'o problem, preje. Suna, ju lek zdoni, eh? Baburi, mo. Apo ju, ju punoni për... Atër të zotit. Shive mi live event me të madhen e madhe e realisht, Artiola Toska. Kjo është thina më e mirë, po më dje.
se kur s'jam qapkë I'm on.
Letra
sigara ato na mundoj. O mu kena qepa plot me pare, s'kem ku me harëgje vama. Kena qepa plot me pare, s'kem ku me harëgje. Suksesi ti më i fundit ishte koncerti recital që ai zhvilloi në bashkëpunim me televizionin Kopliku. E zbulojmë në insert se për këtë bëhet fjalë. Jan të vënë fjem duket. A thua? Po normal që janë të vënë burr. Kanë mund të vegla të tashë orë. Prit. Erdhën. How are you?
A erta? Si. Mirë se vini. Si e kalu të mirë. Gatina? Gatina? Kënër tanë? Qa duket situata? Mirë, shumë mirë. Mrekulli. Mrekulli. Jena krejtë në rajdo. Por e qëkojnë për smaj e gjithka. Bravo. Edhe me këtë rast të heroj fundit sa më i marë për gjithë. Shqiptartë, Aneman Boc, apo ja? Po, një vit sa më i marë se këtë që kalom pas... Me të këshijet e veta që i përë. Normal. Ishala më mirë. Ishala si një vit më i mirë. Gzuar. Ishala dhe kësë situatë në kalon. Se për si mjetë i herë. Gzuar gjithë. Gzuar vitë sa më i marë. Gzuar gjithë. Vashtajmë? A futemi? Futemi. Ha. Sa të shëtë
që do të vi tani është një nga këngëtarët më të dashura për publikun. Zëri i saj i ëmbël ka bërë që të jetë një nga këngëtarët më të preferuara të live-ve. Mozamaksa
Shumë të muzikës popullore. Është një nga këngëtarët më të dashur për publikun. Numëron shumë hite dhe ndër to janë edhe shumë bashkëpunime. E ndjekim në insert. A ke cigare aty? A ka marr burrë? Dhe me pija? Po bjerë të nezi më burrë, ne dhe të prit. Pa jarë burrë. Mi gjo, di që ka mërë? Vëtëm që i kjo mos me të regua si gjo, më shumë, se sa ate që i kena në shpirt, ate që i dim me bëma mirë që quet art, muzik, popullore, për popullin e thjesht, për njerëzit tonë, për miqtë tonë. Po, e vërtet, e vërtet, po, s'po dinë më arta këngëtarët, se... Du të me hek synin e kesh për këtë vidi, du të me hek, du të me hek. Po, dhe ku shërri? Që? Evi, evi, ta presim, ta presim. O, visi! Mirë se në ardhën shkodrën tonë të bukur. Mirë se u gjeta. A i din gjeta? Zoti shpis faturit lera, gjithë më egzime, haj, haj, tu qeldera, na ke thirë, oh, na ke oneru, oh, kam ardhë hiq pa pritu. Pa pritu, pa pritu, zbëdhë fjallë. Halal. Pa pritu. Si e një quna? Nuk shkon me thonë, ke pritu ma në Shkodrë, se? Ja, valaj, se... Gjithë për ka qenë Shkodrë, ime ka qenë Ondra. Sepse si thënë fjallës, Ondra ime ka qenë Shkodra. Ta dishe nuk merë kokër lekut prej banketit. Si ti është Shkodran, ta në i banë. Dhe është knesi për mu që së në të dhjem kja sofra joj. Një prej vokaleve matë mërkullushme që i kena në Shqipëri në muzikën populore, e presim me Maestro Marion. Për ju, herë din gjeta. Falem dhejt, najtësi, falem dhejt. Fjala jote dhe dashinia
nuk pam s'ka në kem. Fjala jo të dhe dashinia, a i që kur gja nuk pam s'ka në kem. Sharp kien pla oh, zemrën ma do që e pla hey, hajt oh, zemrën ma do që e pla. Mjeshtrio, ty t'i ka vdek oh, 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 se pa ty keme hey, hajt, o oh, se pa ty o kemo. Si pelotor, si lull, janë pranë verojde. Ta shof trupin të në përë. Si pelotor, si lull, janë pranë verojde. Hajde, hajde, pa. Sa ta
shoh me jehanin, po me kbishte o. Sa ta shoh me jehanin, po me kbishte o. Hej, me jehanin bre, opa, oj da doj. Shtatinom hej, mi hane bre, oj da doj, oj, ako mariti moj shtatino, amon shtatino, ajde sa vero, opa, shoh me jehanin, moj me kbishte bar. Sa ta shoh me jehanin, moj me kbishte bar. Me jehanin bre, opa, oj da doj. O, ku marajte moj shtatino. Ne, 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 o me jehanin bre, oj da dolom, o, misko gjani të digat, o, të digat, o. Oh, pare duke anasini
Këngëtarja e radhës është një këngëtare e cila ka një zër shumë melodios. Megjithëse ajo është larguar nga Shqipëria, gjithmonë e ka ruajtur me shumë fanatizëm këngën qytetare shkodrane. Gjitha këngët e saj janë kthyer në hite dhe janë përqafuar më njëherë nga publiku. E ndjekim në insert. Edhe unë besoj që janë gati me fillu. Nuk e di. Edhe unë atë shpresoj të fillojmë. Po ka ra dera. T'ja hapim derën, shohim mirë kush është. Besoj që ka. Se nuk është se kanë ardhur gjithë mrena, po presim. Ka shumë sonde. Ka vërtet shumë sonde. Një sekund. Atëherë për juve, ftoj dy nga emrat e shuar qytetit Shkodrës, dy vokale shumë pëlqyme, jo vetëm në Shkodrë, por edhe për jashtë qytetit tonë dashur, për kreç shqiptarin, Elsita Sinaj dhe Fatjeta Bërbulushi. Mirë se na erdhë. Mirë Roma. Mirë se gjetëm. Si që e konë vetë gjithë artistat që vinë tu me rallë, do i thoni dy fjalë për këtë organizim të live eventit që ju kemi përndër, që ju kemi të dyjave këtu. Pa tjetër, një kënaqësi e veçantë me kënë pjesë e live eventit sonte, me Elsidën, shpresoj që ju të kaloni një natë mrekullueshme, ju urojmë një vit sa më të marë, gëzuar, qoftë një vit i suksesit edhe t'i lajmë mrapa gjitha shqetësimet që patë me këtë vit, gëzuar gjithve dhe ju faleminderit. Mirëmbrëma, t'ju themi gjithve, sepse është nata e vitit të ri, gëzuar një vit sa më të mbarë, për mua është kënaqësi që ndodhem mesin e artistëve që ndodhen tek TV Kupliku. Faleminderit Visi që na bëra pjesë të kësaj mbrëmje, që mbi gjitha ne sonte do jemi afër gjithë shqiptarëve, duke qenë se viti 2020 nuk na e krijoi mundësinë për të qenë afër shqiptarëve. Gëzuar një vit sa më të mbarë, pa Covid, pa stres, vetëm ditë bukra. Faleminderit. Me shumë muzikë. Për ju Fatjeta dhe Elsida. Eli. Organizatorët për thirrjen, sigurisht. Kaloshi një natë sa më të bukur. Atë emrana është
mos ti dhonqa, mos ti dhonqa këto disi. Ne i poqa, mos ti dhonqa, mos ti dhonqa këto disi. Faleminderit. Mirë dhondri në valen, fati bar ju për shavoj.
qaria sot më lojë. Veçaria sot më haroj, e janu se shto surrykave. Me rëdo mi në valë, pa ti par ju për qavoj. Veçaria sot më haroj. Shkodra
është një nga zërat më potent. Përveç se një nga tenorët më të mirë, ai është pjesë e ansamblit të këngëve dhe valeve popullore. Ai është gjithashtu edhe pjesë e shumë gëzimeve dhe festave familjare. E ndjekim në insert se për kë bëhet fjalë. Si dukesh? King. A ke rënë Shkodër? Po këtë dukesh i bukur vet, po është bukur. Faleminderit. E më Jakov, Jakov. Erdha me marr sepse nga ardhmik i mrekullueshëm nga Tropoja. Oh. Po. Ai është këngëtar i ansamblit kombëtar shqiptar, ansamblit popullor. Po kusho. Aranit Hoxha, më ka rënë në Shkodër dhe un kam shumë dëshirë t'i urdhojmë mirë se ardhin bashkë. T'ja urojmë mirë se ardhin bashkë këtu. Po, më pse jo? Më mbrëmë zotnia jote, mirë se na erdhën në Shkodër. Mirë se erdhën. Gjithnjëherë. Na ke arë sonte në live event në festën e vitit të ri, edhe ne orkestra, jena bëha si të shpisë të i pritë tonë me rrallë. Terdi dhe rrallë aty, me thonë dy fjalë për publikun tonë të mrekullueshëm në Shkodër. Falenderoj shumë, faktikisht është hera parë që na pret orkestra dhe na urojnë mirë se ardhën, se zakonisht orkestra ne e gjejmë te bina e orkestrës. Prandaj kena bën ndryshimin. Po është kënaqësi shumë e madhe dhe është një dëshirë për të performuar shumë fort atje kur do dalim. Është kënaqësi që jam sonte në Shkodër me miq dhe me kolegë tan të dashur nga gjithë rrethet e ku ka shqiptar dhe dua t'ju uroj të gjithëve gëzuar këtë vit, edhe vitit që vjen qoftë një vit i mbar, i lumtur dhe me sa më shumë të mira dhe shëndet për gjithë shqiptarët dhe gjithë botën mbar. T'lumgoj inshallah, atë urojmë për gjithë teleshikuesit që na ndjekin, jo vetëm kufit e Shqipërisë, por edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Sonte artistë të tillë si këngëtari i ansamblit popullor kombëtar, muzikantët e shuar nga Gjakova, Tirana, shkodronët e mia, Tirana, plus muzhi. E kam të pru, sante, kam full shumë. Ma bani Allah për zëtën. Është një knasi e vërtet që sante ne kena mendu këtë show kështu. Të gjithë ne jena protagonist me urime tona, sidomos për periullën e vështirë që me të vërtet njerëzit ka nevoj për një fjalë të mirë. Bashkë me muzikë, bashkë me optimizëm për të ardhmen. Gëzuar 2021-in, mirëpresim Aranit Hoxha. Oh.
brenda shmije Një gjare, një gjare Ka panit si një gare Cigarja s'po me fije Ty ka brenda shmije Vetëm hana
pas shoshi Kur me ndoj të të përqafu Ti që zemra me poeti Ta shlarke me jemi e hilariku Vetem hona pas shoshi Kur me ndoj të të përqafu Ti që të zemra me poeti Këngëtarja që do të vi tani ka një emër shumë veçantë. Emri i saj është emri i një luleje dhe vetë është edhe ajo. Ajo ka një zë shumë veçantë dhe normalisht nata sonte nuk do të kishte kuptim pa të. E ndjekim në një sërse për këbëhet fjalë. Do të vi, do të vi, ardhjën të ndë mirë e di. Veç lutoj da sytemi Ishim gjithmon Pra njëri tjetrit Ne të dy Ti më traftove Da i veç lutoj Këto sytemi Ty të kujtoj Ty të mendoj
qoft rruga e marë. Tu i qeni si gjeri qitin moj bio, tu i boqora. Tu i qeni si gjeri qitin moj bio, tu i boqora. Në shumë festivale dhe gjatë viteve ka bërë këngë të cilat janë zhdëruar në hite dhe kanë mbetur gjatë në kujtimet e publikut. E ndjekim në insert. Ka po më burë? Qo, Dima, që një të po më burë? Më ka artë funia, burë, gjithë shanë regullet e mërëm. Po thashtë ta morrim i box tepër, mos e si dhijet dherë mjesë. Se, asë dalim. Apo konsumohen jo, e ta? Jo, kanë thonë që këto që i binë soksit i frirë fort. Këto. Lutem shumë. E lëm këtë mohabet se kanë ardhur këngëtarët. O, pas kanë ardhur këngëtarët. Thamë të shkojmë herë ditë. Shkojmë. Mirë se na erdhën shkodër. Mirë se kanë gjetë. Çmë u thonë ju mirë se erdhi shkodron më shumë se ne. Po themi ne mirë se keni ardhur. Mosh, jo më shumë. Sa mund të thoni dy fjalë për këtë natë, për këtë grumbullim? Është festë, mbasaj situatë që e dim gjithë që është
fatkeqe për gjithë botën, jo vetëm. Knatësi është zakonshme, të paktën mua më keni bën der, po më duket se edhe bër band. Është knatësi të jemi këtu, dhe shpresojmë të japim pak momente gëzimi të gjithë njerëzve që do ndjekin këtë program, të ndërtuar aq me mjeshtri nga Zoti Visi. Nuk e njoh. Nuk e njoh. Saksofonisti më i mirë në Shqipëri, edhe do kalojmë shumë mirë besoj. Dëgjoj, lutem këtë saksofonisti më i mirë në Shqipëri ta presësh. Un... Se më fut në konflikt me çunat? Jo, unë mendoj që jo. Unë mendoj që jo. Do mos e themi presë. E meriton, e meriton, me skuadrën. Po mirë, mos e prej, po ulja pak volumin. Atë e kam parasysh vetëm. Ne kemi ardhur për realisht për dy këta cit, më thon, për hatër të Visit, por edhe për hatër të publikut Shkodran, që meriton një natë magjike në këtë kohë të vështirë që po kalon gjithë bota. Edhe ajo meriton një këtë natë feste, edhe nuk kena nevojë për prezantim. Ervin Bushati, Barban Adini, dy vokale, dy personazhe që Shkodrës ndër vite, të paktën për brezin tëm i kanë dhënë shumë. Faleminderit Visit. E thash mirë brezin tëm? Ke thash shumë. O Mario, pse më dukesh i ri halati po? O mytë morgut. Jo morgut. Fshije, hiqe, fshije, hiqe. Raki, raki e... Ama fillove ti? Pate pra, qoje, ta bëjmë gëzuar, është fe sonda apo jo? Ate gëzuar të gjithve. Gëzuar qona. Shkojnë. Ate visi. I këtë me raki Raki, raki e Sa e mirë moj raki e Ty në zeti kushtati Nga të rohet nuk e qenë shtoti Raki, raki e Sa e mirë moj raki e Ty në zeti kushtati Nga të rëngruan e shkon me komëshi Dua të haroj në rakiso, dua të notoj Kjo rakia që të bondi jam Pasanikun edhe fukara Më dhe në koka Dua të haroj në rakiso, dua të notoj Raki, rakie Sa e mirë moj rakie Ty në zeti kushtati Nga të rohet nuk e qëtë shtoj Raki, raki e, osa e mirë moj raki e Ty në zeti kushtati, nga tërgruan e shkon me komëshi Raki, raki e, o
O sa e mirë moj rakije Ty në zeti kushtati Nga të rohet nuk e qështë Raki, rakije O sa e mirë moj rakije Ty në zeti kushtati Nga të mruan e shkon me koqini Shumafe, kjo njeti mami do të dal për kafe Move your body body, shake your body body Go your reggae reggae, dance your reggaeton Move your body, shake your body Go your reggae reggae, dance your reggaeton Party, shkojm në party Party, valzojm party Party, let's go party Let me tasi nga irati Party, shkojm në party Party, valzojm party Let's go party Le pëlca si nga inati A më zëmre ime shumë ti më pëlqen Prishe me në mami, babi të futiren Se to gënjeshtra, ato nuk i haj Meri me të mirë, thu i gjanju kam Move your body body, shake your body body Go your reggae reggae, dance your reggaeton Move your body, shake your body Go your reggae reggae, dance your reggaeton Party, shkojm në party Party, valzojm party Party, let's go party Let përca si nga inati Party, shkojm në party Party, valzojm party Let's go party Let me tansi nga inati
mbaj madri Kur të shohë ti shdo ti Dashuri që kam për ti Dhe që madhi zot e ti Syte mi nuk mbaj madri Kur të shohë ti shdo ti Ajde moj vaj shkodrane Falma falma ti se vdar Syte tu moj tu me par Bukurin e kësaj dynja Marshala vaj shkodrane Falma falma ti se vdar Syte tu moj tu me par Bukurin e kësaj dynja
edhe dimri bëhet më. Gërsheta, gërsheta, gërsheta,
agër sheta, unë paste jem teta. E mike floke, talasa, talasa, unë i njeri plasa. Po me pitë shoshlia, qa pëndoll me muë, qysh po mzera kia, hiq pa e kërkuë. Nuk e di shoshlia, sheri të më i qike, mu po mzera kia, pa e ti as një pike. Jam i ri, e zdur e i fare, beqare, pa me marvoj nuk i qare. Beqare, jam i ri, e zdur e i fare, beqare, pa me marvoj nuk i qare. Një qëllim që ti kthehe shpirti ti. Një maqi për veçaresha, syte zive dha te zeza. Zemra më thot se shumë e du, syte saj për cjedi mu. Kja maqi nuk randër me, zemra ime për tyre. Beqare, jam i ri, e zdur i fare. Beqare, pa me marë moj nuk i qare. Beqare, jam i ri, e zdur i fare. Beqare, pa me marë moj nuk i qare.
tasha zemrene Moti se ka pa ma mir A te du bebi A ku je bre bir ku je A ta honksha zemrene Moti se ka pa ma mir A te du bebi Bravo orkestres kamermanave Bravo Djema. Jo vetëm për faktin që është dhëndër në Shkodër, por edhe për vlerat e tij artistike, ai është një artist shumë i dashur për gjithë ne. E ndjekim në insert se për këtë kam fjalën. Jetën mua më ka zgjidhur, syri të ushizi, shega i me shege but, nësa ty të lutem. Bash jetesa, stili i ri, strehe bukur për dashni, kush menon me u martu, hadhet vetë.
po vjen me mue, a po vjen me mue. O, dhe unë shin me shkue, dhe Kosovë me shkue. E nusja jo në bukur, e bukur, si zona. Shkone vjen si zona, si zona, si zona. Veç për ty me nëndoj, ah, eshte.
ton dhe ti mua po më haron e unë rrive dhe të pres aty zdua, zdua të vdes dhe unë rrive dhe të pres aty zdua Falënderit shumë, falënderit maestro gjithë dhe jeni të mrekullueshëm një sheni, falënderit. Këngëtari që vjen tani është i lindur në qytetin e Serenadave. Karrierën e tij e ka zhvilluar jashtë Shqipërisë fillimisht, ku ka marrë pjesë në shumë kompeticione dhe na ka bërë krenar që të gjithëve. Atë e karakterizon një energji e paparë dhe është një artist që ka një vokal shumë të veçantë. Ata që njohin nga afër e kuptojnë se sapo të themun këtë shprehje, e dinë se për kë bëhet fjalë. Ajo është, jemi në certin. Mario, që do nga kapi në ora 6 e mjesit? Normale, si vitit tjera, taksirat ti, i jonë. Ti konkretisht nuk mdukesh edhe fort i thinjën nga vitet e tjera? Jo, unë jam një lej, nuk e të se kam bërë pauzë nga rritja. Sa gjelozi i kam të djemë të ri. Po pra, si kur i e plakti. Mesë, unë mendoj që kretë kësaj ajket këngëtarëve të artistave që kena sonte, tëftu më shkodrën tonë, si kur i muhën pakaj qytetit Serenadave. Normale, normale. Unë i pash sa targa makine që erdhën për jashtë. Po, po, ato targa... Pritjer, pritjer, pritjer. Hej, përmend korçarin, vjen korçari. Ja, normali. Ja. Oje... Si kemi, përshëndetje. Po sa fikse në të korçar të vë? Gjithmonë ti e di. Janë shumë të regull. Shazam një jetë dhe në pentagram. E kemi thënë. Shazam... I kap na i rëgjonat. E ka program i kompjuterit. E bukur. Çkemi? Mirë, sa po thoja Mario se do ta gdhim sonte se nata viti i tretë. Ja vlen ta gdhim dhe të heqim gjithat të peshën e keqe dhe energjinë negative që kaluam këtë vit. Fix. Uroj vetëm shëndet, po që të kemi shëndet me çepash në këtë periudhën e pandemisë, duhet të kemi energji pozitive, dashur miq, të paktën nga përvoja ime. Unë uroj vetëm energji pozitive, se pasaj është shëndeti janë dyja bashkë. Dhe çdo gjë që nuk u bën në 2020, në 2021 jam i sigurt që do ta realizojmë dyfish. Pa diskutim. E ke vurë që këto korçat nuk lënë as më thon, mirë, mbrëmë mirë se na erdhën Shkodër herë më burr. Na i lan gjys. Se jo, ka arsye kjo. Mos më thuaj që Shkodra për mua ti e di është korça e dytë. Pastaj në korça me Shkodrën ti e di si janë, mishë e thua. Kemi dhënë, kemi marrë gjithmonë. Edhe do japim do marrë. Atëherë konkretisht na ka mbet në beçar të orkestra. Çfarë mendimi ke? Jo. Ta zgjidhim sonte. Një fundjavë në Korçë dhe edhe u kryen. Është kryer ajo punë. E po na shoh për herë David Gjerov. Gëzuan? Mirë se erdhe. Edhe kokë beçarëve dhe të beçarëve. Kush është beçar nga orkestra? Çuna, mos ta dilni para kamerave, kush është beçar? Ja, ku i kena çunat? Ja. Ti jo. Mirë, okay, mos ta marrin vesh asnjëri që ky u martuan shtator. Vjet kanë ngjarë më shumë beçar. Për Gjergjin? Ju lutem, për Gjergjin presim kërkesa. Jemi gati apo jo? Jepi! Pa! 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 Ajo është! Dise, dise sa po vuaj, dita po më duket muaj, qfar kam bërë do t'a paguaj, dhe ki ma dizo. Dise, dise sa po vuaj, dita po më duket muaj, qëpar kam bërdo t'a paguaj dhe ki ma diso. Unë e dise ti do ikësh dhe kërkon të më braktisësh, jetën time do ma prishësh, zemër nuk duroj. Dashurine
kur e nisim, si të të shmëndure jetojmë, si fëmijet do të përishim, stim të regulojmë. Dise, dise, sa po buaj, dita po më duke të muaj, qfar kam bërë do të paguaj, te ki ma dizo. Dise, dise, sa po buaj, dita po më duke të muaj, qfar kam bërë do të paguaj, te ki ma dizo. Dita po më duke të muaj, qfar kam bërë do të paguaj, te ki ma dizo. Dise, dise, sa po buaj, dita po më duke të muaj, qfar kam bërë do të paguaj, te ki ma dizo. Zova këtë pranve.
Thank you.
goqe vogëllon, goqe vogëllon. Ama se të madoqe, hajde zemenon. Goqe vogëllon, goqe vogëllon. Ama se të madoqe, hajde festive, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer dhe t'jeni argëtuar sadopak. Unë do doja tani të falenderoja shumë produksionin që bëri të mundur organizimin e këtë live event, gjithashtu edhe televizionin Kopliku për punën e palodhur dhe falënderimi më i veçantë, përveç se i takon këngëtarëve që ishin pjesë e këtij evenimenti, i takon edhe orkestrës tonë të mrekullueshme që ka bërë një punë të palodhur. Dhe sidomos do doja të falenderoja edhe Vis Shkodranin, i cili drejton dhe orkestrën për sonte. Ju falenderoj edhe ju që na keni shikuar dhe jeni si gjithmonë pjesë të gjitha aktiviteteve që ne organizojmë. Qoftë viti 2021 sa më i mbar për gjithë ju. Fat dhe mbarësi. Zoti ju bekoft. Natën e mirë.